Efektivat e policisë e shtetit në qarkën e durësit kanë zbuluar dhe azjesuar 1.500 rrënjë bimë narkotike të lojtë kanabis ativa. Bimë narkotike e gjithë në 12 parcelet të ndryshme në fshardat Larushk dhe Zal të Krujës. Burimi zyrtare drejtorisë policisë në qarkën e durësit bëjnë të ditur së në dhim të operacionet të një pasnjeshme, për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike, janë goditur dy rraset kultivimit të bimëve narkotike. Parcelet e mbilla me bimën e ndaluar u zbuluan në Larush dhe Zall, duke ndërhyrë menjëherë për azhësimin e tyre me anë të djegjes. Në të dy fshatet u zbuluan 1500 rrëmbë bimë narkotike, ndërkohë burimet policore saksojnë se në momentin e konstaktimit të bimëve narkotike, uniformat blu kanë pikasur disa persona pa të paidentifikuar, të cilët janë larguar me shpejtësi. Si burimeve, Personat ishin të armatosur dhe gjatë largimit, armet i kanë hedhur në ferra. Policia ka blokuar armet, dy pushtë të modelit 56, njëra prej cilë e vishë dhe pushtë snajper. Burime zyrtare policore bëjnë të ditur se ka filuar procedimi për veprën penale të kultivimi të bimëve narkotike dhe të prodhimi dhe mbajtës paleje të armëve luftarake dhe municioneve. Një kosish grupi jetimori ngritur është duke punuar për identifikimin dhe kapin e dy personave që ishin duke mbrojtur parcelat me bimë narkotike.